Këngëtarja kosovare Fjolla Morina është arratisur nga banesa Meqera në Kukës, ku qëndronte me masën e sigurisë arrest shtëpie gjatë procesit gjyqësor për armët që u kapën në makinë. Me postime në rrjetet sociale, ajo kishte ditë që vërtetonte shkeljen e masës së sigurisë. Policia e Kukësit, që kishte nën përgjegjësi monitorimin e zbatimit të këtij vendimi, e konfirmoi vetëm mbrëmjen e së mërkurës. 34 vjeçarja nuk u gjet në banesën Meqera përballë komisariatit. Policia e Kukësit thot se pas këtij konstatimi ka referuar në prokurori këngëtaren Morina me akuzën largimi të burgosurit nga vendi qëndrimit. Paralelisht thuhet se po punohet për kapjen e këngëtares, e cila në këto kushte të reja që janë krijuar, rikthehet direkt në qelitë e paraburgimit. Vetëm disa ditë më parë ajo publikoi fotografi teksa festoi në një lokal jashtë Kukësit ditëlindjen e partnerit fisnik Syla. Hera e fundit kur ajo u pa në gjykat ishte seanca e 12 janarit, ku Fjolla Morina pranoi të gjykohet me gjykim të shkurtuar, me qëllimin e vetëm për të përfituar uljen e dënimit në masën 1/3. Ndërsa për të dashurin e saj fisnik Syla dhe shoferin e këtij të fundit Fiti Muj, gjykata e Kukësit vendosi të pushojë hetimet për shkak se nuk kishte prova që ata ishin të implikuar në këtë histori. Këngëtarja, i dashuri i saj dhe shoferi u arrestuan më 19 shtator në pikën kufitare të Morinit, teksa në makinë u kapën dy pistoleta.